të largua dhe edhe kur mas largosh. Jo, jo, pa vetëm se me të vërtet, në pa mundësi, por me, jo për t'ja fullë këtë të gjithëve, për këtë kënaqësi që na keni dhënë, edhe që kam bindje që shpreh dhe gjykimin e Riku, të Edit, edhe të gjithë tyre artisteve që janë këtu, për të mëra me të veçantë që karrierës sonë artistike që e bët ju të tjilë, me entuziasmin, me ngërotësin, me duartorokit e tuaja, unë desha t'ju përshëndesa dhe me një poesi të fundit, pa koment. Vetëm do t'ju lutë e shumë që këshilla të pafjandet e kësaj poesie t'i mbanit mëndë, jo se janë të mijat, po se janë të njerit nga më të mëlleve të të mëlleve shqiptar, pa të Gjergj Fishtes. Poesia titulohet Gjuha Shqipe. Ti tërmetit nga shua shkjuha jon shqiptar. Po ashte amën fjala saj, por si gjumin një karfi, por si drita plot u znaj, e por si gazi i pama shtri. Pra malkunja i bjerë shqiptari që këtë gju të berendis, të rashikim që në lej pari, të rashikim nuk e alem edhe i fëmis. Dhe ati, dhe ati ju thaft po goja që e për buskët ju hynore, që në gjut huj, kër nuk ash nevoja, flet e të vetën e lën pastore. Pa për një shqipe në anatona, qysh prej djetit në kam thanën, se ash një sot që do të dona, njatë që jetë në ka panën, po edhe shqip në thanë, se zoti për shqiptar shqip një në pari, e satanët shtina moti, do të kësojnë të pjarë pas pjarë. Para shqiptar, në pesë një kjeni, gejtë dosë, më në si qëteta, gjuhën të i kurë mas malini satje tjeta, po për vetit po mëroni, se sa kemi gjuhën të i, visi, sa kërëni ka të rëmaj, nga ka mësurë, pranda i prane do një visi, kodër a fusha ma në qia, prej një gojë sot përëri ishi me sot forë, rëmë, shqipnia! Yeah.